Lagja 5 maj në zonën e Rapishtës në Elbasan është një burim infeksioni dhe sëmundje për banorët që jetojnë aty. Këta të fundit shprehen se plerat në afërsi të përrojit nuk pastrohen prej kohësh, duke shkaktuar ndotje në zonë dhe duke rrezikuar shëndetin edhe të fëmijëve që shkojnë çdo ditë në shkollë. Ça të them, është skandaloze, është gjeni skandaloze këtu kemi. Duhet një kalamaj i vogël, sa do të tjetë e oma, pa jatim punë, duhet edhe ta shoqërojnë në diri, kë shkolla, pa, mundësisht. Po këto skapin as i gjamë dorë, shi si e shba këtu, dynjaje, plena dynjaje, këto të shofin. E bërhesh me këshu, si që shikon të një. Me dorinat janë, si që shikon të shofin. Kështë të vatër infekcioni për banorë? E normale. Tush është, po kur ka për mbytje, kur kalojnë kalamaj qik e shkolla gjithë. Çfarë do bash? Kështu është. Ata theksojnë se i kanë kërkuar ndihmë bashkisë Elbasanit, por nuk kanë marrë asnjë përgjigje për pastrimin e zonës. Kjo gjendje është kështu skandaloze. Të bashkia nuk bën asnjë lloj veprimi, vetëm ku ka një interes për një familje, për shembull kanë bënë dy të bazamenta çipër për ta mbuluar, dhe pjesa tjetër ja ngelet kështu, siç është. Asnjë as interesohet një vit shikoj të punoj këtu, të heqin këto mbeturina. Pjesa rrugës, nelëm duke në rrugë këto, në bërzatorët e makinës. Gjatë periudhës së rreshjeve, banorët shprehen se janë jo të pakta të rastet e përmbytjeve ku uji me gjithë pa pastërtit u hyn në shtëpi.